por nuk janë po kaq thjeshta përgjigjet e duhura në këto kushte, kaq sfiduese, kur shumë shtete po përpiqen të vendosin filtra mbrojtës, por ende pa ndonjë rezultat domethënës. Ndërkohë çdo prind është dëshmitar i faktit se presioni i tërheqjes së fëmijëve ndaj ekraneve të smartphone-ve bëhet gjithnjë më i përballueshëm edhe brenda vetë mureve të shtëpisë. Ne si qeveri jemi angazhuar prej kohësh në ulumtimin e kësaj problematike, duke ndjekur hap pas hapi se çfarë bëjnë vendet e tjera, por edhe në kërkimin e zgjidhjeve të mundshme për ta ulur këtë presion gjithnjë më të frikshëm. Faktikisht, janë ndërmarrë iniciativa të ngjashme që nga Australia, ku aktualisht po tentohet ndalimi i aksesit në rrjetet sociale të gjithë fëmijëve deri në 16 vjeç, deri tek Franca e cila po diskuton vendosjen si kusht të aprovimit të prindërve për hapjen e një llogarie online të fëmijëve 9-15 vjeç, apo Spanja, ku fillimisht u vendos që fëmijët deri në 14 vjeç të mos lejohen të hapin llogari online, dhe së fundmi ky kufi është rritur në 16 vjeç. Por përtej këtyre përpjekjeve dhe debateve lidhur me këto nisma, problemi ende i hapur mbetet mungesa e një sistemi të zbatimit tyre si rezultat i vështirësisë në aspektin teknik që lidhet me disa faktorë të cilët nuk është vendi t'i shtjellojmë këtu sot. Tani dilema jonë si qeveri është nëse duhet të provojmë edhe ne të ecim në drejtim të vendosjes së filtrave, kur në fakt nga të gjitha eksperiencat e tërheqshme në Europë apo përtej Europës mësojmë se efektiviteti i tyre është ende shumë i ulët, ndërkohë që stimujt e dhunës dhe rastet e bullizmit në botën online të fëmijëve dhe të adoleshentëve vetëm rriten. Apo të ndërmarrim një mas drastike për mbylljen e plot të TikTok-ut, e pse jo dhe të Snapchat-it në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kemi vendosur që këtë dilemë ta hedhim për një diskutim të gjerë në të gjitha komunitetet e prindërve, ku do të angazhohen të gjitha shkollat, në ndërtimin e Ministrisë së Arsimit, për të marrë një vendim sa më demokratik për një problem kaq të madh, por e përsëris kompleks në përmbajtjen dhe në zgjidhjen e vetë. Nga ana tjetër, siç e kam lajmëruar në vigjilet e vitit shkollor, kur së bashku me ministrat e arsimit dhe trendit kemi adresuar temën e sigurisë në shkollë, jemi duke punuar intensivisht për projektin e ngritjes një sistemi të ri digital të kontrollit shkollave dhe të çdo klase në kuadrin e sistemit të ri kombëtar të monitorimit me kamera inteligjente të rrugëve kombëtare dhe rrugëve të qyteteve tona. Po punojmë prej më shumë se një viti për këtë projekt me qeverinë e Emiratet Bashkuara, ku ky sistem është realizuar me një sukses të jashtëzakonshëm në aspektin e rritjes sigurisë në përgjithësi dhe me rezultate absolutisht mbreslënëse në rritjen e sigurisë.